Infrastruktura energjetike është në zjarr të vazhdueshëm nga Rusia dhe Ukraina vazhdojnë të përballen me dimrin që po troket. Analen Bërbok dëshiron të shprejë një mesazh solidariteti. Ajo udhtoi sërish për në Kiev. Tek vizitat e ministres gjermane është edhe njëherë mbështetja për Ukrainën në krye të gjithë agendës së saj. Në mëngjesin e së hënës ajo mbriti në kryeqytetin e Ukrainës, si zakonisht me tren gjatë një udhtimi që u krye kryesisht natën. Në prag të dimrit të tretë të luftës që kërcënon Ukrainën, Bërbok i dërgoi një mesazh të qartë solidariteti popullit të Ukrainës. Përballë sulmeve të vazhdueshme ruse në infrastrukturë, ministra e jashtme gjermane premton më shumë mbështetje. Së bashku me shumë partner nga e gjithë bota, Gjermania qëndron fort pranë Ukrainës, tha ajo në fillim të vizitës së saj në Kiev. Ne do t'i mbështesim ukrainasit për aq kohë sa ata kanë nevojë për ne, në mënyrë që ata të vazhdojnë në rrugën e tyre drejt një paqe të drejtë. Ministria gjermane vlerësoi aftësinë e rezistencës së ukrainasve, pavarësisht se sulmet masive ajrore ruse kundër infrastrukturës civile, ofensiva në zonat e Kharkivit dhe Donbasit, si dhe ndihmat e armatimit të Koresë së Veriut po e përkeqësojnë më tej situatën. Presidenti rus Vladimir Putin synon të nënshtrojë njerëzit në luftën e tij dërmuese. Ne kundërshtojmë këtë brutalitet me humanizëm dhe mbështetjen tonë, sepse ukrainasit mbrojnë gjithashtu lirinë të gjithë në Europë. Mbrojtja e mbrojtjes dimrore, të cilën Gjermania e ka zgjeruar kohët e fundit me 170 milion euro shtesë ndihmë emergjente për energjinë dhe përgjigja për termocentralet e shkatruara dhe linjat e energjisë, tha Bërbok, do të jetë gjithashtu në vëmendje. Përgjigja ndaj terrorit edhe më të madh nga dronët rusë dhe iniciativa e mbrojtjes ajrore nuk po lëm asnjë përpjekje pa bërë në nivel global. Kjo varet nga çdo sistemi mbrojtjes ajrore, tha ministria. Si zakonisht, udhtimi Bërbok fillimisht u mbajti fshehtë për arsye sigurie, derisa treni i saj special mbërriti në Kiev. Vizita e ministres së jashtme gjermane në këtë kohë është sigurisht e rrezikshme. Kjo për shkak se Rusia po sulmon Ukrainën, madje duke dërguar edhe tufa të tëra dronësh menjëherë mbi Kiev. Shumë nga raketat e drejtuara goditën dhe kryeqytetin e vendit.